Ama çdo lloj më me hi me syza. A sheg, për me vi. Përshëndetje miq dhe mirë se vini sot në live-in ton të radhës, në episodin ton të radhës edhe po ashtu në videon ton të radhës për sa i përket podcastit të parë shqiptar për sa i përket tregtimit që është I'm Possible Podcast. Është podcasti i parë në treva shqiptare për sa i përket tregtimit, edhe sot jam së bashku me Leonardin edhe me Jonin. Mirë se Mirëmbrëma për vini. Ju që sot e kemi mungesë prapa, atë tjetrin po Hani, s'ka gole, ma mirë për neve, se e pagum. Për ndryshe, sot ka me qenë një epizod kogja i mirë, kogja special që keni me po shumë sene, duke fillu prej pjesës së grupit që ka fitu në vjetor, e analizat e, do me thonë, spjegime, tregti fituse, e kështu, e kështu, e kështu me radhë. Po, ashtu qysh e kemi njoftu, do me thonë, edhe në video më herë që i thesha, a mi ju kallzu, a mos mi ju kallzu. E sot kemi me fillu me to. Vlen mu cek që tashmë grupi vjetorit verse ka fillu me një vjetor pjesën e mentorimit në IP University, pra java e parë është kry edhe falenderë Zotit është gjithçka është e planifikuar, është plan program, është duke shku në mënyrën më të mirë të mundshme në aspektin që i kemi edhe anëtarët që mundemi me tregu pa tjetër, po do me thonë vetëm ato çka po na shkujnë mas një jave, qysh po na bojnë mund ndje në aspektin tepër shumë mirë, po për shkak privatësisë e sene, ato i rujmë, ato ka shumë mundësi që janë edhe këtu duke na ndjek live. E kështu me radhë. Djem, grupi i vjetorit ka fillu. Çka e kemi fillim se pika e rendit ditës janë qëto, hapja e grupit vjetorit, mas ne i folmi për pjesën në mars, qysh të vazhdu, analizat, Discordin, spjegimet edhe te tregtit fituse, që i kemi pasë. Do më thonë, që është kështu. Te pika e parë e rendit këtij epizodi, hapja e grupit vjetorit, fillimi, vazhdimi, qysh është të funksionu. Qa po ju duk? Po tash të me grupin e shtatorit neve pritshmërit na u kanë tejkalu për smiri. Po. Amo këta e te prun, dhjetorit e te prun. Po, e Sot që kam bo. Kallzojmë edhe tana do të thonë Discord. kështu. Dhjetorët i kanë kalu hala ma mirë pritshmëri se sa që e kena menu. Na, Sidomos shumë ma që është shpejt. java e parë. Po, ka do që janë të informuar, po edhe ata që s'janë të mirë të informuar, do më thonë, janë tepër, tepër, tepër të mirë. Tepër shumë edhe po ka shumë interesant që po ka, do të thonë ka anëtar të pronarëve, seneve, të kompanive, kështu me radhë që do të thonë kush na beson neve për sa i përket kësaj pune është për apo një tepër mirë Një se privilegj shumë i madh. Po dhe jo veç pa marrë parasysh që nuk është që dallojmë na një antar për tjetër, po aspekti që ka dikush që merret me biznes që sa e ka persona që janë edhe të njohur, edhe kështu në vendet tona, ose nëse jo këta si pronar kompanitë e tyre që janë 100% i keni dëgju, e kur personat ati kuadri, do më thonë, ta besojnë punën neve për me bo kështu, është paramenaj çfarë ndjenje e mirë. Ama, para se me vazhdu, nuk e po dona me shku veç pak, pas në diçka me rëndësi, se se të mujtë na kthejmë. Super serioza? Diçka po. Hajde, okej, veç shkuna në rregull është. Është shumë. Qa, qa, A është diçka kështu? Ta shoh se s'po di as vetë sikur. Hajtë kallzon ata. Hajde, okej. Që kjo në ndodhe pak prit, kërkojmë falje. Kërkojmë falje për këto. Mundet më konë, inshallah nuk është diçka serioze. Për ndryshe, ajo ke pjesa sa i përket pjesës drejtorit, tash kemi pa edhe ditën e sot, ditës hanë qysh kam bo të drejtime do sene. Vazhdojna pak me naj pyetje, me naj diçka që dosh që ka dikush ose naj sen që të peshoj një zdia nuk i qet vet losses çka ose nuk i kurrë unë çuditna. Jo, s'ki nevojë mu çudit, losses i qetmi, jo losses, break even trades, analysis, do më thonë winning trades, krejt postue në Instagram story, pit honës, date premte, çdo ditë çka ndodh. Qëre bile kë tjetri po thot me njëherë, follow faqen Instagram, çdo ditë postohen tregtimet e ditës. Humbje, break even, fitore i ki krejt. Krejt, po. Okej? Edhe arritjet, shembull, certifikatat, se... Po, normal, normal, normal. Edhe këtë javë kemi pas plot, po vin me kohë që i postojmë edhe në tjetër e kështu me radhë. Për dyshe nuk është problem. Çka është edhe një risi është që sot na ka kontaktu dikush, shumë interesant, se apo menon që ke dhe jo kom dhimt janë që na bënë Jo, se që se në kështu. Ai s'ka të njohë shumë nga tjerës. Po, ama po du me thonë edhe këtyme që kur dole e postova që tash më bënë reject për jetë por një tem, një në shkri ke pikëzimit diku Ah, diku. po. Fatkeqësisht, se s'ka vos nevojë, amo tash kemi bad news, atë. Për ata, po. Po, dhe shumë se për bad neve news. good news. Me të kontaktu pronari për filmit. Po nejse se këta e lojmë për Për na ja ma vonë. diçka tjetër, e bojmë ekstra video kështu me radhë. Për dyshe, nëse anë anë kështu çka është gjendja, se që diçka në mundna me anulu edhe ketë, po nuk po besoj që ashtu. Për ndryshe, na kishmi vazhdu edhe nëse keni dikush na i pyetje na diçka lirisht mundi me na pyet, bojna edhe ato, po çka doshta tjetër sen me thonë jo. Është që na i kemi veç tre grupe në vit. Edhe e kryna që pjesë e kalojmë ta na vazhdojmë senet kështu. Është pjesa e tash që kemi fillu, shtator, dhjetor, mars. Nëse e marrim një vit normal i bjen mars, shtator, dhjetor edhe u kry. Që i bjen verës nuk ka. Do më thonë që i bjen mars, i kisha qeshor, ashtu nuk ka. Do më thonë verës na e kemi Pushim veror. Free e kemi pushim veror e sen e kejt. Kështu që kush do që dëshiron, do me thonë, kush do që ka dëshirë ose me na kontaktu, këtë vit, jo grupi i fundit, po është para verës, deri në shtator është i vetmi grupi mars që Mars, po. mundet me bo. 40% vendeve janë zonta, edhe aplikimet kanë fillu prej pak para dhjetorit, po edhe në fillim normalisht. Edhe kushdo që është i interesu mund edhe na kontaktu në rrjetet tona sociale, numër, sen e vene, këtë kështu me radhë. Që kjo është veç me ju lajmëru, jo me thonë nesër, jo kështu kështu, se ta na deri në shtator nuk moni. Veç me ju lajmëru për sa e Kush është interesuar, do të thonë vendet për mars, Po. nxitoni se 40% janë zonta, mo Janë të lira edhe tana mas marsit doni me prit vetëm shtator. Shtator, Po po, për po. ndryshe kush do qysh doni jo tek doni jo. Apo Apo ka ka studenta që s'po kuptojnë. Nuk ka studenta që Jo, s'po kuptojnë, s'ka. ka dikush që e kupton nashta me ja spjegu dy herë, Po, tri, po dhe- dikush që mi bo dy herë e ekstra, ka më amo shpejt, më nuk tepër mund më të na mos me kuptu se te na i ki 5 alternativa që e bojnë veç për informacion, që vijon prej ligjërimeve live, videos, pyetjeve, detyrave, edhe tjetra është e seneve shtesë. Do me thonë, nëse mësojna order blocking, i ki 4-5 alternativa të ndryshme, plus harruam për se mi cek për mbledhje që i bojnë, A, se. që bëhet veç për qatë order block, për shembull. Edhe ti qare nuk e ki pa e kuptu, veç është pjesa e seriozitetit, përkushtimit, punës, e kështu, e kështu. Faleminderit e kështu me shumë radhë. Faleminderit. Për sa i përket pjesës së, për sa i përket pjesës së analizave, shkojmë me javën e kalume, do me thonë, i kemi pas disa analizave që i kemi bo, edhe tash ju tregojmë normalisht qysh i kemi analizu, edhe qysh kam dal, edhe qysh është bo, krejta kysmet ka dal, ka dal me radhë, okej? Shkojnë atë pjesa e mental analizë, po shkojnë atë pjesa e dollarit, vetëm pak, vazhdojmë qështu. Okej. Qarë, po ja tregoj veç me një time frame, okej? Po e bojmë qëto qështu, konfirmoni gjithkush që jeni duke e po. Okej? Konfirmoni që jeni duke e po. Okej, që kjo është pjesa e javës kalume dhe një po flasim, që to janë konë likuiditetet që na i kemi bo në dollar. Që kjo është dollari, kurencia e dollarit, që shpo mundi me po, që ore kom dërgu në këtë nalt, po mundi me po në fillim, në 11.57, ende pa u hap dita, dhe që kjo u konë pjesa e dollarit e anës së analizës. Po e hekim një sekond, e ndrojmë këto që mos me po qatë që tek, kërkoj falje, po do të me rujt kështu, që po e marrim tjetrën, pap, shikoni. Që kjo është targeti i parë që është arrit, qëre, në fillim, ditën e hanë është arrit që kjo, të nesrit, do me thonë, që shmo mëni me po datën, Qëre, live market, si gjithmonë, dhe pastaj tash e kemi pjesën e ditën tjetër që është arrit targeti i fundit. Që syni këtu, po mëni me po, dhe jëm bo. Kjo është pjesa e dollarit, qysh po mëni me po. Këtu, relative equal lows, që kanë qenë, kanë shku dhe në marë. Shikoni, ditën e hanë ka ardhë deri aty, ka vazhdu lartë. Qëtu është esenca dhe pjesa ku shumica tregtarëve support resistance dhe sene këtë ka pasi support, ka thy lartë, trupi janë nejt nejt dhe kemi vazhdu në orën e sipërme, për këto të flasim ta. Edhe kur të vjen prapë çmimi poshtë në te ose diçka, këta hynë buy. Çfarë ndodh? Mirët komplet. Veç është gjeneru më shumë likuiditet, edhe ka vazhdu, edhe është marrë. Që kjo u konë pjesa për sa i përket dollarit e të kësaj analize. Tash e kemi pjesën e EURUSD-s që është e ngjashme me dollarin. Edhe këto po e bojmë veç me një time frame, me 4 orë, edhe pse ka normal edhe tjera për konfirmim për sene, shikoni që kjo është pjesa që është bo, normalisht që po e keni në live market, si është hap java, edhe po ashtu është hap muji, që i vjen është muji i ri, muji vjetor, që këtu S&P, fill, previous protected area, dhe pjesa e parë e likuiditetit ky syni i parë ka qenë më i logjikshëm, edhe po ashtu draw liquidity i fundit për sa i përket komplet javës. Që këto ka qenë në Euro USD, shkojmë dhe e shikojmë tash pjesën tjetër, që e para është bo, shikoni tani, gjithmonë ju e dini që është live market, për këto bile se ki se di pse do në me jau spjegu gjë, se ju doni me ditë që sa i përket kësaj pune, sa i përket kësaj pune nuk do të më pas dyshim. Edhe dyta, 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 që? E dyta, Euro USD, që? Kjo kon pjesa që live market dhe është arrit total pjesa e likuiditetit. Kjo është Euro USD, okay? Që ta keni të kjo. Ndërsa tjetrën e kemi në GBP USD, që kjo u kon e para, po muni me po, kjo u kon e para, targeti unë, po këtu do të me tregu edhe një time frame tjetër, për arsye se doni me po diçka që kemë analizu edhe qysh ka dalë. Okay? Edhe këtu doni me po qëta. Është në një time frame të madhe, në weekly time frame, që po muni me po, live market që po muni me po si gjithmonë, edhe çka është me rëndësi jo me ditë. Qëto, që ku është hap java? Qëto, weekly candle, kum parashiku higher prices, do me thonë, deri në këtë pjesë, në mbylljen e kësaj imbalance, dhe këtu kom thonë can be used as a key level, okay? Can be used as a key level, do me thonë, është pjesa që qaty çmimi, kur shkon, mundet më përdor që me bo lëvizje lartë. Do me thonë, na kena parashiku se në bullish, mas që ka shku, kur e dim që jena bullish, a presim fillet, Manipulimi. Manipulimi, manipulimi ndodh me një vend, me një mënyrë, me një kohë caktuar, e kështu e kështu me radhë. Që ta shumë shpejt ta na shpjegojnë edhe ti, do me thonë sene e çka kena bo e kështu e kështu me radhë. Ndodh edhe thonë, a qysh e kena bo analizën? Të shtë kena bo, po, që i vjen se ndyshe është një tregtar edhe një analist, ajo? Po, po, e kena e kemi fol, e kemi përhur të na bat java foli, po shkon po feja. Këta e di, ashtu na kot. Këta këta legenda tu. Edhe, pra, ashtu qysh e pat, këtu, weekly time frame, po shkojmë poshtë edhe po e gjejmë edhe që. Tash po e marrim, bile bile këtu tash ju tregojmë edhe foto tjera, që është hala brenda ditës. Okej? Kinga, respekt, faleminderit shumë. Dhe për gjithë juve, shikoni tani çfarë ka ndodhur në weekly time frame, pasi që është arrit syni, që po mundi me po, që në live market, këtu shikoni. Kjo pjesa ku ishte sikur key level, ka ardhur poshtë. Bum! Dhe pasi që ka ardhur anën e poshtme, është balancu këtë çmimi, ka vazhdu drejt synit. Po tash qysh me dit ku bën, kur bën, qysh bën, kjo është diçka që e kanë tregtu antarët e tonë. E kanë tregtu antarët e tonë, do me thonë pasi që e kemi analizu e krejt, edhe çfarë ka ndodhur për me marrë edhe foton tjetër për sa i përket asaj që e bënëm, këtu që qaj syni që ke këtu nuk është, qysh be nuk është, Po nuk është be mo. U që rrugë që një përkonjoni. Një doktor, do me marrë një doktor ekstra me punësu. Një doktor Ardiani. Ha? Ardiani, me thonë Ardiani, hajde se... Ja që i do syza dhe syve. A ma di ova, Ktu janë zonë law of the day, law of the week, high of the week, të një nalte, poshte. Do me thonë e kemi tregtu manipulimin, pi manipulimit, lartë, kejta, kejta, këtu i bën mujshmi me përfundu me këtë epizod. Qa kemi bo, qa kemi bo. Tash, po hitë që kjo pjesa e GBP USD, që e bënë me weekly, se ne po i për të gojë një rast, veç ta gjej që të në gjiu, është edhe ora ku është bo se ne ketë, mujsha me gjithë, normal, vetëm pak, vetëm pak, vetëm pak, vetëm pak, po, fillimisht o konë që kjo, nalo, ta marrë qështu, po, që fillimisht o konë që kjo, qëre live market, që kom prit, që aty qaj high, qaj swing high është tërhek, po ashtu edhe tash, që shpo mundi me po, që aty ku u kona e magneti, që veç është marrë. Cak, edhe ka bo high of the week. Shene? Që kjo u konë. Po, qka është diçka e tjetër janë, që e kom bo kështu, halo ma e thellume, ma e detajizume, po, që ka shpenzu, do me thonë, ka është bo për me tregtu e për me ditë se në ke. Edhe që kena si aty lodhë, dhe ta na ju dini. U konë pjesa e qësaj që. Qëne. Kjo është bo me 2 dhjetor në 2.46, live market, qëne, në GU. Bile, bile, në veç pak se e tregova këto ma herët, e kom bo qe qëto, qëre, live market, shikoj. Live market, në GU, qëre këto magnetin, se sa që kom, sa që kom, e kom, e bëj një varë stili. E bëj, e bëj një varë stili. Me magneta dhe me syna. Magneti është një herë shkon që aty, e tana syni që rrohë. Një stil du me bo, kështu, jo, se janë nisën synat një përdor, kej. Po, përdor në logjikën që apo do me Po. thonë. Kur magneti dhe kur syni. E, po, pse, shumë e mirë, po, unë s'do është ta bash me përme, po që joni, po jo kalzon, tash, s'kam që mi bo. Edhe, tash, rikthehemi qëtu, që u konë live market, jo money me po, edhe, përveç qësaj, qëre, që ajo weekly, që kena bon weekly, ta prim u konë qëtu, plus u konë 4 orë, do më thonë që ky nivel u konë 8 për shumë, i çmimit edhe price expected here, live market. Qa ka ndodhë mas nej? Qëre këtu, direkt. A po, edhe Discordin të shëru që likuiditeti ditës honë është marrë, Monday low është marrë. A në EU, tash këna më spjegu, nuk është marrë, që i bjen S&P, shikoj, weekly key level, 4 orë key level, boom, edhe inside candle. Tash qëtu, këta që i lënë stop loss-at këtu, veç edhe njerëvan, cak, boom. Anën e sipër me që këna bëhet low of the day plus low of the week. Moment që bëhet tash, shkoj, edhe e shoh mi pjesën tjetër, që, qëni. Qëtu ma, çmimi javën veç ka mujt me këshy. As ma shumë, as ma pak. Qëtu ma çmimi veç ka mujt me këshy. Që shpo mujt me po, Po përshëndet. Po, e përshëndet. Ziti ka Stiropoli. Edhe çka mas interesant dhe më thoni një antar i grupit dhjetorit e ka tregtu. Qëto? Në GBP Po, kur na ishmi live, këta munën, do më thonë, këtë qëtë price action, na ditën, se na ditën tregtojmë, a di se dikush mendon veç që na i mentorojmë njerëzit edhe haj, Jo, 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 na ditën për atë arsye e kemi natën, se na ditën tregtojmë jemi aktiv, edhe çdo jena kon live, krejt qëtë komentim çmimit e kemi bërë. Do të thonë na ka trades, do të thonë që prej nalt e poshtë e kemi bërë tejtë që kjo, është tregtu manipulimi anën e poshtme, pastaj është vazhdu edhe nalt. Do të thonë është diçka që Ismet, Zotit tash vijojmë edhe e bojmë. E ronë kjo, e ronë valla brut, qa me bos? Po, du të me ushtru me qu këto, ajo? Me vi kratin. Okej, këshërë tash kë njoni prej këtyme dhjetorit, kështu që ka bo? Para se me vazhdu se në tjera, se, që po du? Pi del ka emri, po thonë. Po, pi del emri, po, çka mi bo? E meriton ky për këtë emër mi dalë, qëre, kë, do më thonë, e ka analizu në dollar. A? Po, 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 që me njëherë, që ky antar, e ka analizu në dollar kur u kon low the day plus low the week, plus që e ka qitë aty poshtë atë vijën, qënë. Antar është ky, muni me pa, në dollar, në 4 orë, shikone, është antar i joni, edhe një herë për thonë, jo na, lena neve, ju kom thonë që edhe pak ju merrni me këto tonë, jo me Po, neve. po. E, antari joni e ka bo këto, e ka bo, do me thonë, qysh po mundi me po me 2 dhjetor në ora 3. Dhe tash, nëse shkojmë ma poshtë, shikoni, po du me tregu edhe që ka thonë këtu. Shikoni, nëse klikojmë këtu, që live market që, mos ta lo pak shaka shku që që tek, që, ju ka qërru edhe këtina janë, a? Po. Po, edhe syzat janë në sytë. Je, që, ja, ja, në gjame, në gjame, bile ja qëtë edhe këto ti, Ra, me këto rrezet violeta çka janë këto, kej ti qërrën. Shpa, kej. A ka në kush na i pyti na diçka? Aleikum selam, Rrubuçuk. O, aleikum selam. Valla bravo ju koft për videot juve ja ku mis me po marketin me një sy krejt tjetër. Që kjo është qëllimi Këtë jonë. fjalë. E vlerësojmë te për shumë që kjo është qëllimi jonë, që kjo është ajo pjesa që na dojmë me bo revolucion për sa i përket kësaj pune që mi hap sy se këtu kjo është diçka që flet. Veç duhet me ditë gjuhën. Po. A din? Nur ein bisschen Deutsch. Po. I kanë vy Kosovës dosia. Në vy e fëlqësirë. I kanë vi Kosovës do si jo, u fëlqësirë, move mos na bo shumë se ta na po kuqmi. E, që rrupu që më dhe ka këta djemë që në legjenda veç nëse s'doni se këtu i ngujmë sani. A, po, valla. E vërtet. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit, Rrubuçuk. E vlerësojmë tepër shumë. Për ndryshe, kjo është për sa i përket Apo. çka ka ndodhur dhe analizave se na tash jim në shpjegime live, tash jim e kallzojmë qa kanë bo mentorat e tregtimet që i kanë zonë e sene vene krejt. Amo, qëto, këto, do me thonë, do të pak me do Me të kqyr bo- çka, qysh me te, kqyr çka po tregojmë, qysh po tregojmë, se ta na zbon, se ta na këta të grupit nervozohen edhe ajo. A, s'kam fajta. Edhe s'kam fajt, ashtu është. Nëse e shikojmë pjesën e qarta, tash hinëm në qarta, keni kujdes. Ku e keni atë tjetrin? Njoni vetë sa na la, po shyqyr s'ku ka kurgjo serioz, tjetri ka mungu sot. Euro USD, GBP USD edhe dollari. Dollari normal është qishtu, e dim, mos na, që kjo kina, e dim, mos na kallzohet në kush shumë i meqëm, po për, po dhe se dikush na thot, po për shkak me këshyr, do me thonë me SMT e sana me ajetu vetet, e kena me bo kështu. Shkojmë në Euro USD, është hap java. Është hap dita e hanë, bo low of the week edhe low of the day. Dhe ka vazhdu nalt. Qëto, çfarë ndodh qëto? Në qëtë nivel që? Po, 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 po. Këtu, rezistenca e legenda tonë është e fuqishme dhe ju ka dhonë reagim, ju jep reagim edhe këta thonë u kry, u bo breakout, jena në rregull, vazhdojmë tutje, e kështu me radhë. Çfarë ndodh është që krijohet likuiditet, që tu ka pas likuiditet, që tu ka pas likuiditet, që tu ka pas likuiditet, edhe këtu që kjo bëhet një zonë me shumë likuiditet. Okej? Ata që janë në IPU e din për çfarë po flasim. Pasi që ka ndodhur që ky reagim në e poshtme, ka qenë pjesa e manipulimit, qëtu ka ndodhur një SMT, që i bjen dita e hanë, tash e shohmi në EU nuk është marrë, ndërsa në GU edhe në dollar po. Okej? Nëse e shohim qështu, e shikojmë qëre, unë e po e lëvizi mouse-in, njënën anë, shikoni që lëviz edhe të të tjerat. Që kjo kon dita e hanë, që në GU dita e hanë, që në dollar. Në GU është marrë, në dollar është marrë, ndërsa në EU jo, kjo është një SMT që na krijohet neve qëtu, dhe pasi që të na krijohet neve këto SMT-ja, tjetra është, mas SMT-s, tjetra shka është njën? Turtle soup. Pa tjetër, kur një pair është kështu, tjetri pair është ona tjetër, qysh po duket gjyja që e ka marrë. Ti, në kohë caktume, 4 orë key level, weekly key level, ka vazhdu onën e sipërme. Po ashtu dollari që i njëjti sen, veç është marrë në poshtme. Ti, këtu, fair value gap, low of the week, low of the week, kështu. Qëto u konë për sa i përket pjesës së low of the day dhe low of the week. Cilën e kena tregtu na janë? Na e kena tregtu kësaj here. Euro USD. Euro USD e kemi pas low of the day edhe low of the week. Komplet qëta, do të thonë, për morë me low of the day, për shkak SMT se që, u kon aspekti i dy piva, po. Po hajde që mitigation of low of the week, hajde se dikush na kapet për çato, çash na kena kësi që dikush do. Në detaje. Po, në cilin candle u kon entry gjatë tën javës, që, Që që që. qëto, në qëtë candle. Candlestickin e vetëm të ditës së martë, që ka manipulu, vum, poshtë na, bum na. Nëse e shohim që shta që atë tregu këtyre në qarë, që kjo është candle që na po folmi. Candlesticki i vetëm në ditën e hanë që është mbyll bearish, ka manipulu na çto kemi pas. Do me thonë, dhe shikoje ditën e mërkur. Shikoje ditën e mërkur. Bum, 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 bum. As një candle, as bearish nuk u konë. Edhe kështu në qëtë likuiditet që tha, sa po tha ma herët, a pësheja, Mhm. kështu me shpa shpejtësi është marrë, qëre këtu, është ndalë prapë, pse se këtu kanë një apet. Pesë po dhe. Do më thonë, pak ju ka dok market maker që i ka manipulu një herë, hajde edhe një herë ta bune. dhe çfarë ndodh? Vjen candlestick i orës 11, 4 orë, edhe kejt këtë likuiditet, që ka konë qëtu, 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 e merr që tej këto natë, e merr total. Po. Jam qërën me sy e me stop Okej. Që kjo është kur dihet në kur je në anën e saktë të marketit. Por ndryshe, antarët ku kanë tregtu? Kanë tregtu çto. Po, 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 po. Çka na u bë më kështu, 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 kështu. U bënëm edhe programera. në e, në do me thonë në GBP USD, sot është dita jonë edhe për të Veç folur ditën e pak. mërkur sa piva ka shku be? 100. Veç ditën e mërkur ka shku po e marr si ka vazhdu nalt 146 plus. Do me thonë, veç me një ditë. E, koha, sha me bo, që? E, kur përshtatet gjithçka njëra me tjetrën. Është manipulu poshtë, bum, ho, u bo market structure shift, u bo break of structure, kur vjen shtë nalt, hajde hina sell. Bum, ta sell, e ta që, veç me një candle. Veç me një candle e qëra. Bum, edhe ka vazhdu nalt. Pse? Se duhet me ditë kajën, drejtimin, logjikën, narrativën që është të na kallëzu neve çmimi. Ka manipuluar në më poshtë në ditën e martë dhe shikoje po ashtu, jo që shikoje çfarë reagimi ka dhënë GU në anën e sipër. A, ti. Pastaj, Për, CSD. po po, edhe këta që s'kan logjikë, Po, okay, me pattern që i shikë. Pattern trader, pattern trader janë shashtris me ka kej. Që kjo është për sa i përket GU-s, edhe këtu që to kanë post tregtime, që dikush e ka nalë pak më herët, dikush e ka mbajt, janë pjesë që na që tash veç se vazhdojmë edhe shikojmë edhe tregojmë, që kjo është një pikë me një oqean, për kohën s'po folmi këtu hiq, komplet çka qysh e tek ka ndodhe, pse ka ndodhe anej. Nej, edhe, shata i ka beru buçuki, Martë në pazar, gjithë ka tregtim të fortë. s'ka Të na shtunën ka. Të na pazari shtunën. Në Gjilan po, ku, ku, që sa, ku, adin i vogël, qysh kisha qef, ka, me pas Do marrë, pula, do të- me pas marrë një herë me shku, kongë gëzeme ma, tash, tash. Jo, me tash, po, jo, tash kemi të Përshëndetje Kingi, si Përshëndetje, përshëndetje po gjithë. Ë, që kjo është një pjesë e shpjegimit për sa i përket një pak një pjesë e çmimit. Ë, po Apo funi Tash- pa për soda, a jo heq, për antarët. Çka me folve për sot? Alo, pa u qenë. Çka me fol, alo pa Mirë. e qore, mirë këto, alo tonën që e kemi në rregull, kemi Zakonisht po shem të Po, honë. që, veç pak, që ditë sot, që tash këto pe morë me bojmë kështu, o, po, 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 që shto, që ditë sot kem antar që e piqituit, që to, janë sell te që të poshtë. Pse? Range. Turtle soup. Ka da veç pak se që tu. Që është Që shtu. Që kjo është. Veç ta bëj një ashtë qështu. Që, që kjo është turtle soup. Në kohë perfekte sot ka ndodhë, edhe se kështu po, që. Range tjetër. Bum nalt! Bum onën e poshtme. Breakout. Hini ba. Që kjo është që ka ndodhë. Sot, që ta shina të tregti, ti du se e bo. Dita e hanë, me një të hanë, Me një të hane, ka person që e ka kry jo veç ditën, po edhe javën, po këta janë shumë hungry. Apo din, nuk po ngihen, me thonë ka dali ma mos u got. Ping pong, ping pong e vërtet. Poshtë, nalt. Tani edhe në gold ka bo, që tash i shohmi, veç ditën, mas pari shkojmë, i shkojmë që ato t'javës kalume, e tash tani i tregojmë edhe për... RUSD, which për way? këto. Shkojna shpejt. Qëre këtu? Veç pak, se po kanë edhe për shkrime, po gëzojnë bash. Po dhe këshyre. Shkojna pak javën e kalume. O i lonë, ta erdha. Po. A, kur gjo s'kena qena, se na trishtove neve, na trishtove. Kryta pak. Na trishtove neve, na, ju, i trishtove këta, me ka Po, keqe. se që të vë kroja ato më, Po si sa jeme me ma këshyre, me kësi? O i lonë, s'kejt me thonë pravo që e lonë, hajde shpejt. A lonë. A se. Dhe i tash bonëm shpjegim me kallzu me qyshe tek e ne e ne. Veç pak. Po shkojmë, po shkojmë qështu. Okej. Si këse ndroj që vjen, se Ko Qarë. shkor, s'ta la, veç. Se i këse ndroj më. Jo, mos na lë veç pak me ku kere kjo. Që, pjesa e fillimit të javës. E para. Po shkojna me këto. I kena një antar. Shikone. Do më thonë, kë e ka bo kështu, fillimi i javës, edhe dalmi te kjo pozita tjetër që ka bo tregtimin, pjesën e manipulimit, anën e poshtë. U kompletun dhe nga tre fantastikët shkëlqimi. që kjo është e para, okej? Prej fillimit javës po flasim. Vazhdojmë te tjetri. Ky tjetri e ka bo njësoj, që Po, këtu është në gold, është tjetër. Shkojmë te tjetra, qëra jetë liri. Qëre, se ai po thot, jo s'ka të zonë, jo kështu, jo break even, jo humbje, që e kingi. Qëre këtu që ka pos një, pse? Nuk e di si kur break even nuk konë, ka hy herët, që ku ka hy prap, edhe i ka bo, kë i ka zonë 4 reward ratio, qëtu, mundët më po, gjithë shka, ka zonë 4 reward ratio në qëtë tregtim, shkojmë te tjetri, që ku e kena tjetër njëjtë, jemi të e tregtuar në poshtë në prot ato të manipulimit, pra. Qëre, edhe nëse shkojmë kështu, që ku e ka përfundu, okej, edhe pse ka shku ma poshtë. Në rregull. Tash po e bojmë tjetrin. Këtë këto janë me data me sene, po mundi me po edhe diçka tjetër, kështu që qëre kjo që sa po erdh, kjo që sa po erdh, që që ka bo? Që, në Euro USD, low of the day edhe kjo pjesa mitigation e low of the week, 4 e poshës edhe e ka hold, që edhe ky tjetri anën e manipulimit, veç e ka dërgu ma vonë, anën e poshtme, që Leonardi që sa po erdh, opa, që pjesën e parë, që pjesën e dytë, a po tek profitin qëto që ke, që, i qërrum, qërrohet kë, që këtu, që këtu të hisel, njerëzit tik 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 tik, bum. Se që kjo është mënyra që kjo funksionon. Qëre tash ju bo në gjiu, do me thonë, e kemi një anëtar që ka hi herët tregtim, spreadi pak e ka ma nalt, po prap se prap e ka mbajt edhe ka vazhdu në profit, qëre, pjesa e parë, qëre kjo këtu, që edhe kjo, edhe këta ja ka nis me qitë syna. jo, a, a pi shofmi, Po, po. ja ka nis me qitë syna se e din ku kanë ardhë. Uh, pjesa tjetër, që, a, kjo, kjo e bush. A e më dërë që, a, ja, tash do të na bo prezantimin, këtu e kena, këtu e kena Jonin që, 4 orë është kjo, ej, jo 15 minuta, Ah, se. një e para, që e dyta, a për se këto, këto janë kësi tjera, a për se menojnë që në është veç një akont, kështu një mirë, këto janë tjera, edhe Joni këtu na ka shkru, rërë kallallak. Po, dhe, s'ka pas vak, një shumë sa. Që kjo ka një RUSD, e nesi një dëm të madh që u konë në Nasdaq, keni mujtë me vrejt javën e kalume që shë ku e ka zonë. Po. Shë. A ti sa shpejt u kry që kjo? Që ku e ka dhe këto të ekzekutimin më duket? Sa Shë. më do? Shë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 minuta e kam mytë. Veç 8 minuta i vynë. Pse? Është pjesa e sistemit, e kohës, ku gjithçka kombinohet qe. Është. Edhe dumpin e madh, bu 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 bu, ky për 8 minuta e ka kry. Valla. E kry. E valla, po thom që e kryn. Okej. E kemi tjetrin, kush kemi që ky? A, o, o, që ky tjetri me rezdek, që ky tjetri me rezdek. E rini po ashtu, që e? E kemi pas, këtë janë javën që ka kalu, halat e sotit s'kena kalu. Hala, jo ka gojmë rritet sotit. Të shtemi zi. Qëre ta, kur ka fillu, kur ka fillu pjesa anën e sipër me ditën tjetër, veç shikoni, që? Që? Poshtë, na, që në kulm, pi, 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 prodrumit në kulm, a janë a jetë e po? Që? Qëre? Pi prodrumit në kulm. Mashallah. Kjo është, kjo është, bash për, për, mashallah. Ta na kemi edhe pjesën tjetër, o konë që kjo e manipulimit, e bujarit, që me dy pozita, pëshe, bum, bum, me që trade, apet u bo funded ky. Ky apet u bo, se si ka ndalë dy me herë. Hera e tretë, sa për bja, një muj ditë. Një muj ditë. A që tre muj komplet është në IPU, se di ka thonë që t'jave qënë certifikatën, se e ka kry qështu në tregtim, edhe Jo, veç trading minimum days, trading qa. days, atë nez, me një dy tregtime e ka kry edhe ditën e mirë. Pse, se fazat janë veç mu kalu. S'ki vakt. Ama jo, jo se tana FBS-i po të bo ban, prop firma po të bo ban, pse, se 5% pishtin to. S'shtijen 5% edhe. Se ata merren një shkon atyre, a dini kush o të ju kallzu? O të ju kallzu dikush që me prop firmë u konë qështu. Ju shet aty, ju tregohet, ju kallzohet që që ky diçka është pak ma i mesim se tjerë. Edhe thot kështu s'ka. Edhe tana ti e bën një pehat, ai thot jo. Hec. Ju kollë dhe drita e kuqe. Si, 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 si ambulancë kollët aty. Mas ne, kjo e rasa që i këto këto zgurdojnë e me bo, këshërën e sot, në gold, e keni pjesën e parë në gold, uh, në mëngjes u konë kjo, që njoni prej antarëve, që një minut time frame, këshë, 1 me 7 reward ratio, qëto ka i, stop lossin e kalon nalt, 1 me 7 reward ratio. Që ne? Që kjo është, i njëjti ka zonë edhe tjetër, që kjo tjetër tash. I njëjti, i njëjti person. Që që ka kallzu? O. Që. Komplet. Edhe që pjesën ku e kanë ardhur tregtimi. Më të knaq, syt. More syte, zemra e kejte, kur e din që, do të thonë, apo që në shkujtën më herët, veç 5 ditë të ndryshove, e po, okej. 5 ditë. Ë, edhe që asto ne u që e patëm, bum nalt, bum poshtë, këshë e tash. Kë, ku është kjo, që, shikoje, ka hy këtu, do më thonë, në lower time frame i bjen, ka hy këtu, stop lossi nalt, që targeti poshtë, që që ka, që ka shashtri skejt, dhe se shkojmë kështu, që, qëto e ka pas stop lossi kë, që, çfarë dumpi, që çfarë dumpi, që kjo në kone para, Ë, ky tjetër që ky 1 me 9. Pra, që? Sot që, bum, qaj haj manipulimit që ku e ka bo ky TS këtu? Që ku e ka bo ky TS këtu? Si mentori, si antare, ajo. Qëre, që ka kallzu kejt, që bum lart, edhe ka orë në e poshtme, ta shofmi ku është që e ka përfundu, që? Që? Edhe pak, kanë me hik ta për neve, me në zavendësuse. Po, po, du të mi thirë, du të mi thirë, njëna pozit 1 me 3, njëna pozit 1 me 6, komplet, po thot 1 me 9. Me partial, Me partial. Pa po, jo 20 herë, a bedin, me partial edhe me ka kejt. Edhe, plus që ngjiu hala të e bo, amo këtu ka shkru, ka shkru, si sene, kështu që, kështu që nuk bën. A jeni të e bon qysh bëhet diferenca? A jeni të e po qysh bëhet, qysh me thonë, kjo pjesa që, që gjithçka është e mundur, po duhet mas pari informacione të sakta, duhet mentojmë tana, duhet përkushtim, seriozitet, kohë, nuk bëhet kjo njëherë, mos e këshyrni na që po thujmë, për shembull këto, dikush e ka, dikujt ju ka do shumë ma gatë me kuptu, po dikush e ka shumë ma shpejt, dikush u konë ma mirë informuar, dikush e ka nisë prej zeros, është më se në rregull, po, si grup, që ku e kena edhe këtu te pjesa e forward test, që, që e kanë bo, e ka qu qërë, për shembull, ky e ka dërgu. Komplet edhe në orë reale. Qyre, qështu, qyre, kur e ka bo poshtë, ku ke, e ka dërgu të kjo bisede përgjithshme, që, pse? Qa po do më shumë? Po, qështu. Që kjo u konë për sa i përket pjesës së uh, episodit kësaj të episodit të këtij podcasti e të kësaj natyre e këtij brutaliteti për sa i përket për sa i përket tregtimit. Ë nëse keni ndonjë pyetje ndonjë diçka e kishmi mbyll me pyetje duke ju përgjigj se Që që po thotë, a keni më të javën e kaluar se ke qit në YouTube? javën e kaluar S'kena për shkak hi, të e, dhjetorit, grupi po dhjetorit. nuk e kemi bo, as nuk kemi hy, uh, po tash që ky episod brenda 24 orëve postohet, edhe gjithë kjo që e bëni është hala ma mirë me po edhe në në YouTube. Edhe do me thonë me po për një mes se çka është qysh është tek është. Si, si. Këto se të ka. Je, që të Hajde, sen është. pyetjen ti që e ki Dian. Po, qysh jo. Ama nëse menon direkt aty me mrri, ose direkt strategji e gabim, edhe ki me bo pattern trading. E, na qëto që kena, na e kena të fundit ato. Na e kena të fundit. Ajo në fund është. Po. A nga vlen dhe kam mësu prej Romeo, të Po, bëj- se... Një orë si artin çfarë modeli me këshyr konfirmim. Që aty ka edhe një rast. Qysh po, këshyre kohën bro, nëse e di. Po, aty ka edhe një rast një CRT, do më thonë që nuk ka funksionua, mos i ka faj CRT, apo ka të tërsen. Po, po qaj është esenca, esenca kryesore. Që mos me bo pattern trading. Për ndryshe, qyre, jena live që një orë. Ishte super knaqësi, do zoti jeni mirë, me shëndet, me familje, ju urojmë një javë sa ma të marë, një javë sa ma të mirë. Kush Edhe- tregton sa ma shumë profite, inshallah, e mor Allah, Po, ju re. gufon banka. E, s'kena hejt, Allah. Po ju, çfarë? Inshallah ju Na gufon veç me banka. hejt, si kena, si kena, si kena relationshipin e mirë. E, çfarë? Shuj, veç pak? Se do ta them fjalën e fundit tani. Aty më thua. Shuj, collaboration before competition. Okej. Uuuu, A për e mire se shkova ke tani. Bravi. No, qivi lon. Ja heca, heca me se. Quhet Louis Contest. jo. E, natën e mirë do zoti Natën e mirë, shëndet. kalofshi sa ma mirë. Kalofshi sa ma mirë. Ciao, ciao.